Faleminderit, do të kisha dashur që të kishim dëgjuar përgjigjet nga Zoti Bungo, por siç e patë edhe ju vet, mund të jetë një regjisor i shkëlqyer, po dështoj si aktor. Ajo që më vjen keq është që bëhet fjalë për radio televizionin shqiptar që mbahet dhe paguhet me taksat e qytetarëve shqiptar. Keni gjithë ditën sot që na flisni se si studentët e mjekësisë marrin taksat e qytetarëve shqiptar dhe për këtë duhet detyrohen të rinë këtu. Ndërkohë radio televizionin shqiptar merr taksat e qytetarëve shqiptar, nuk prodhon asgjë që të mund prodhojë audiencë, por shkthyer tashmë edhe në një çerdhe të punësimeve politike, të kapjes politike nga ish deputeti socialist Alfred Peza, apo si që një ndryshe deputeti milioner. Alfred Peza është po, ndoshta sot mund ta ketë shregjistruar nga QKR-ja, por ishte në momentin e zgjedhjes, ai aksioner kryesor i portalit alpenews.al, siç është e njohur botërisht, po siç mund të futeni dhe ta shikoni edhe në Twitterin e Zotit Peza ku e reklamon vetë këtë gjë. Alfred Peza po ka qenë deputet i Partisë Socialiste në legjislaturën 2013-2017, një nga dy legjislaturat e fundit. Kjo legjislaturë quhet legjislaturë aktuale. Është akoma duke u kryer dhe ka ligje të tjera që na prekin ne për konfliktin e interesit dhe nuk na lejojnë dot që të marrim pjesë në gara për institucione tjera si drejtor i radiotelevizionit shqiptar. Se po të ishte ashtu, do të kisha preferuar ndonjë deputet tjetër nga ana juaj që mund të shkonte atje. Alfred Peza, e dini botërisht dhe mund t'i referoheni edhe kronikave të medias, ka qenë drejtor i Panorama Group deri me 29 dhjetor 2022. Mund ta shikoni në tatime, mund ta shikoni edhe në televizor, Kushan Edi Ramën, anatemon kryetarin tuaj të grupit, pse po prisnin prestigj resort si një dëm ndaj medias së Panorama Group. Por ligji e ndalon që në qoftë se ka qenë 6 muajt e fundit drejtus apo antar një bordi drejtus i një mediaje tjetër, nuk mund të kandidoj pa kaluar 6 muaj. Dhe zotria jo vetëm kandidoj, por dhe u zgjodh pa kaluar 6 muaj nga funksioni i tij si drejtor i kësaj media tjetër. Zoti Peza, ashtu si të gjithë kandidatët e tjerë, nuk kanë paraqitur një dokument nga autoriteti i dosjeve nëse kanë qenë apo jo spion apo bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit. Ky është një detyrim që rrjedh nga ligji. Dhe këta zotrinë të këshillit drejtues duhet ta lexojnë ligjin dhe duhet kërkojnë dokumenta që a ka përputhshmëri me ligjin kandidati apo jo. Në qoftë se nuk e bëjnë, atëherë duhet ikin këta. Në qoftë se nuk e bëjnë gjithë këshilli drejtues, kemi mundësinë që ne si parlament ta shkrim, sepse unë po ju vën dieni dhe mund t'ju vë edhe të gjitha dokumentat në dispozicion, kushdo që do, dhe në mënyrë zyrtare grupit socialist, sepse ju i dini më mirë se unë, se kush bën çfarë në këtë vend, se si e shkelu ligjin. Dhe nuk ka se si një proces që e di lishëm kur nuk e shkërkuar dokumenti, nëse janë apo jo spiun të ish sigurimit shtetit. Duhet kërkuar kjo gjë dhe për këta antarët e këshillit të drejtues radio-televizionit shqiptar. Po ashtu, në mënyrë të padrejt, dy nga kandidatët që kanë konkuruar për drejtor të përgjithshëm, Zoti Roboçi dhe Zoti Musaj, janë votuar për të mos u votuar. Keni dëgjuar ndonjëherë ju votim për të mos u futur në votim? Pra kandidatët ose skualifikohen se nuk plotësojnë kriteret, siç duhet ishte skualifikuar Alfred Peza se nuk plotësonte kriteret, ose futen në garë për të votuar si drejtori përgjithshëm. Aty ti mund të rrëzosh ose jo, sepse ke drejtën e votës, por nuk mund të bësh një votim ata fus apo jo në votim. Për herë të parë, dy kandidat janë votuar që mos të futen në votim. Pse? Se kishin frik nga vota e fshetë, se mos i bënin ndonjë puç fjales si i kishin dhënë Edi Ramës që do të zinin Alfred Pezën. Dhe dy kandidat as nuk i futën në votim fare me votim të shetë, po i detyruan të bënin votim me ngritje dore që t'i shikonin që nuk do i trajtonin. Komplet jashtë ligjit dhe komplet procedur që është në shkelje të ligjit. Për gjithja kjo këto shkelje procesi duhet zhbëhet.
dhe është në nderin e këtij kuvendi që të ushtrojë kompetencat e veta kontrolluese ndaj organeve që ka zgjedhur vet, siç është Këshilli Drejtues i Radio Televizionit Shqiptar, për ta kthyer atë në lishmëri. Nuk është se ne na mungojnë mundësitë për ta çuar këtë në gjykatën administrative edhe nga vet kandidatët që janë skualifikuar apo në gjykatën kushtetuese. Por ju deputetet e kuvendit shqiptar, kur njeheni me një shkelje kaq flagrante, nuk do të reagoni, nuk do të merrni përgjegjësinë tuaj për cilën ju kanë votuar që t'jeni garant e lishmërisë së këtyre institucioneve që zgjidhni vet. Do të heshni sepse është vullneti Edi Ramës për t'i dhënë një post të ri pune Alfred Pezës. Por ne s'kem pas në njerë dyshim që Radio Televizioni Shqiptar drejtohej në mënyrë politike. Por aman, janë siguruar që të mos e shkeni në mënyrë flagrante ligjin. S'kem pas në njerë dyshim që Enkel Joti ishte politik. Mjafton ta shikoni sot, është zëvendës ministër i qeverisë, pra iku nga drejtori dhe vajti zëvendës ministër. S'kem pas në njerë dyshim që zgjedhja e Thoma Gëllë që ishte po aq politike, si një borç ndaj vllajit të kryeministrit. Por të paktën kriteret ligjore u zbatuan, ju bë dhe ligji me porosi për të. Ju mund zinit këdo dhe mund ta kapnit politikisht, sepse keni njerëz që ju shërbejnë verbrisht politikisht, por ju zinit që mënyrë flagrante të shkelni ligjin dhe të zinit pikërisht atë që nuk zbaton asnjë nga kriteret e ligjit medias audiovizive, nenit 104 ti. Dhe në pas në këtë parlament të bëhet një show nga një drejtues institucioni që bën sikur nuk ka lexuar, sikur nuk di për çfarë bëhet fjalë, sikur nuk e njeh Alfred Pezën, sikur Alfred Preza na zbriti sot nga hëna dhe nuk e dim se çfarë ka bërë, ku ka punuar dhe çfarë përfaqëson në këtë vend. Është e papranueshme që ne të heshtim kur shikojmë shkeljen e ligjit. Është e papranueshme që një institucion si Radio Televizioni Shqiptar, i ngarkuar për të paguar nga taksat tona, ne të bëjmë sikur nuk e shikojmë dhe nuk e dëgjojmë. Dhe me që rafjala Këshilli Drejtues i Radio Televizionit Shqiptar është po ashtu i zgjedhur në mënyrë po aq politike dhe që nuk përfaqëson balancat që duhet ketë dhe opozitën e vendit. Është e vërtet që ishte dhe faji jonë, duke lënë neve parlamentin, ju arritët që të çonit atje përfaqësues të opozitës në Thojza. Dhe sot kemi vetëm një përfaqësues të zgjedhur realisht nga opozita, nga antarët e Këshillit Drejtues të Radio Televizionit Shqiptar. Dhe po ashtu nuk e kuptoj dot se si ne kemi kaluar në Komisionin e Edukimit dhe për këtë i drejtohem dhe kryetarit grupit, kemi kaluar një kandidaturë të mrekullueshme siç është zoti Ndriçim Xhepa. Nuk kuptoj pse nuk e kalojmë në seancë plenare për ta votuar, ndërkohë që është një kandidaturë vërtet që i takonte majorancës për shkak të vakancës së krijuar, por që gëzoi edhe mbështetjen e opozitës për shkak të integritetit që ka figura e zotit Ndriçim Xhepa. Dhe ne duhet kemi po ashtu përgjegjshmërinë që këtë Këshill Drejtues, këta zotëri, bashkë me kryetarin që deri tani ka qenë, e tha dhe vetë, ka qenë denoncus i aferave të drejtorve që i zgjidhte vetë. Dhe më pas i denoncante, dhe unë e kam vlerësuar për denoncimin dhe e kam mbështetur për denoncimet që bënde, sepse janë denoncimet jashtëzakonshme që lidhen me abuzimin e taksave të qytetarëve shqiptarë. Ne sot, hyni në faqen web, ne jemi deputet dhe nuk e aksesojmë dot, nuk e dim sa shpenzime bëhen për festivalet, sa shpenzime bëhen për ato që quhen projektet e Radio Televizionit Shqiptar. Se si kursa po vjen zoti Peza, instalon një sistem kamerash me legët e buxhetit të shtetit, vetëm e vetëm për ta kthyer zyrën e vet në një Big Brother për të parë kush hyn e kush del dhe në fund duhet ta paguajmë ne me taksat tona atë që është deliri i madhështisë një personi që ndodhet aty përkohësisht në vendin e drejtorit përgjithshëm, pra duhet të ketë një transparencë e shpenzimeve të Radio Televizionit Shqiptar, ku shkojnë parat, si bëhen punësimet dhe si shfrytëzohen këto në drejtim të informimit publik, mision për cilën ekziston Radio Televizionit Shqiptar. Dhe ne
e kemi për detyrë, se në qovë se ne nuk marim përgjësi, e them dhe njerë, mbi institucionet që zjedhin vetë, atëherë nuk kam më kuptim që të bëjmë dhe këto seancat e kontrolit, dhe të digjojmë çdo një vit për lishmërin e tyre, kur pa lishmërin e keni për balë, zjedhjen e Alfred Pezës si drejtor i Radio Televizionit Shqiptar. Shumë faleminderit.